Ndërroj më tem, Kryeministri i vëndit Sali Berisha ka ftuar investitorët e huaj që të vazhdojnë investimet e mëtejshme në vëndin tonë. Këtë deklarat, kreu i qeverisë e bëri në një vjetorin operatorit të tretë të telefonisë celulare në vëndin tonë, Eagle Mobile. Në fjallën e ti, Berisha e cilësoj se arritje transformimin e Alp Telekomit, duke e këthyre atë në një shërbim të shpejt për të gjithë shqiptarët, si dhe përgëzoj punën e qalik për të këthyre kështu operatorin e tretë celular në një kompani të sukseshme. Ndërka që kreu i qeverisë i cilësoj marrëdhëniet me biznesin turk si mjaft të frytshme, duke thënë se ky është vetëm fillimi i bashkëpunimeve mes dy vendeve.